Tash, ata barazojmë sa mund. Hajti barazojmë. Pre se e morë, ditën që jam i, me datën 22. Ditën që ka ndalë është një muj, feks. Feks një muj. Feks një muj, ma kinë zjetën, feks një muj, këmë ta zjetën prej pardjeshit. Ku të bohëm një muj me një muj, atër je lirë. A e përbalëm dhe? Po. Apo? Po. Vazhdo. E përbalaj. Se tash një tipu dhe thë u... Së më nëshë me bëhë mali, a përse në tash. Së më nëmë këtë e qitë, po. Okej, okay, vazhdo, të qështë të bëjë. Po, po mirë. Po s'është ma që më interesan mu, po qysh vjeni në atë... A s'interesan, po e rrej prama se s'interesan në lea. Mu më ka interesu kur ti kam bëtu isha ta gjelozina. Po? Po, më ka interesu. Ka interesu? Ka interesu shumë. Pa një tem, po ke edhe mu për më interesan. A, ty po t'interesa ka tash. Po, pa edhe mu për më interesan. Ty po t'inga. Po da? Tas. Këtu se të lift ju në vetë kalzën? Normal. Këtu mënoha më më shef në një muje, 2, 3, ku dhe puni, pelcet dikur se nuk muje manë ato që si jetë. Kash? Leo, veç pak. A përse dërzojnë, unë arraje. Ha, arraje. Sa të thënë kush dërzojnë? Si, arraje. Leo, sëmë të dabonë që të punë për më dërzute. 500.000 presione më jep. O, ti e i vetë me që unë të bajt ty për më dërzu. Unë i bajnë ashtë ta disa provokime për me po qysh në djeshti qysh jam dionë për para. A më që unë e vazhdoj diçka ma tepër, shta heke për i menë ose Leo, që prom, unë e kisha vendus. Ti më kuna jo, ti më kuna jo, që shprej për që më bërdikon pasha 25 porës i do. Nuk i do, se shprej unë e për vetë, o vlo, se ti ki me vazhdu jetën kështu ashtu. Në mal që kam për ta vazhdu, e përse ta unës mërzit në esh. Nuk mërzit, është mosu mërzit. Për deri sa ti shprej për që më bërdikon, unë nuk mërzit e mërzit. Edhe mosu mërzit, edhe mërzit, unë e bajt që ata që ma ndirë mu zemë. Në qëfë së më ndjenë zemë atë dykon edhe unë e bajnë. E ba, bona, së ka në alë. Sikur ti. A the, ndjenë prajmë jam single ta shumë ropa. A më the? Po pra. Okej, okay, Leo. Rrugën e këtë hopën, ndërën e këtë qilën, në vëti. Unë kam thonë që s'lidhëm të mërën, kam thonë të mërën. Edhe unë e kam thonë që tash, mas te e, mas i kam marrë për te, kam thonë që s'lidhëna. Që se lidhëna, e shofim atëherë. A lidhësh ti, a lidhëm unë? Jo, jo, unë nuk lidhëm, se kam thonë. Unë kam thonë, mu më karë mundësia me Elizabetën, nuk e kam thonë as i fjallë. Ka në orë mesajë për publiku se dojmë i po bashkë, ata kanë thonë i fjallë. Ba në e vërtet. Asë një. Se kanë thonë nuk një mund. Amor, dhe ti provokime ti ke bo. Ta shme pa qitë mu vetën shumë nëjtë, o vlo. Regullë, që përka qënë vetën nëjtë. Ajë, pra, edhe unë e kam drejt me bo provokime. Edhe ti ke drejt me bo provokime. Ke bo që dolloj mos provokime, ke bo prejnë, kur ma të shpifu në botë me Fredin. E ke prejnë Fredin, e ke përqafu, ja ke thanë dorën, edhe unë e të kam poqë aty. Unë e nuk prejnë në këtu, më kërkanë, asë nuk e hedhi kërën kërkuj. Për dirë, sa unë e bajt provokime, pa prejke, pa përqafime, pa në kërvat, aty që aty ke drejti me folë. Për dirë, sa unë e si bajt që ato sene, ti asë kërkur shtu s'ka drejt me folë, sepse dhe unë e pjesë i lojës, kam drejt me folë me këta, me gjithë me këto. Jenë banurë, së kur ti shkon me Elizabetën, fale aty vetëm, së kur ti shkon me Fredën, fale aty vetëm, banë shaka me to, edhe unë e kam drejt me bërë shaka me këta me ata. Po, a këta të kështë zbanë? E, po, që kjeti, që kjeti, ashtë do më multi mu poshtë, ju, Elias, munësh. Unë e kështë ka vulli për Elizabetën, Marcel. Falë ti me Elizabetën, dhe, e këtë e në qëllë, unë, s'mitërësën, ti të falë me mujështë, si të falë me Elizabetën. Ku dush me falë Elizabetën, kape me Elizabetën e falë me ta. Unë e më ka vulli për Elizabetën, okay. Tash. S'ke nevojë ti me falë mu për fema tjera këto, që se do me falë, falë me mujështë. Që se du me fol me to, kape fol me to vetëm, unë s'du me konë qëtu. Se s'mi interesan puna ju e të mota, shëtutje, rre me ka dushë edhe ba që ka dushë. Ta kam thonë që 3 ditë, Olea, që 3 ditë.